Në orën 10:25 minuta të 27 nëntor të vitit 1912, u ngrit flamuri i pavarësisë në qytetin e Lushnjës. Në kujtim të asaj dite, u zhvillua në potën njëtënor ceremonia për ngritjen e flamurit, që i parapriu me një ditë shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, shpalljes së Shqipërisë së pavarur dhe ngritjes së flamurit nga Ismail Qemali në Vlorë. Kryeja atëhershëm i bashkisë Kadri Vokopola mbajti fjalimin para popullit dhe njoftoi pavarësinë. Ashtu edhe sot në mënyrë simbolike, kryetaria e bashkisë Risilda Sefa ngriti flamurin dhe vendosi një buqet me lule në pjedestalin që përkujton shpalljen e pavarësisë. Ne i kujtojmë, por dhe i nderojmë me përulje veprën e gjithë atyre patriotëve të cilët dhanë jetën për pavarësinë e vendit. Aktivitetet e kësaj dite kanë qenë të shumta. Një ekspozitë vizatimore u hap me nxënësit e talentuar të qendrës kulturore në Lushnjë me tematikë shpalljen e pavarësisë. Më pas, po nga nxënësit e kësaj qendre, u shfaq koncerti nëntori i festave.